Deklarata e ministres serbe në detyrë Snežana Paunović ka krijuar të shkaktojë reagime të ashpra pasi ajo deklaroi se nëse do të kishte qenë në vend të Milošević në vitin 1998, do të kishte kryer spastrim etnik në Kosovë. Raportuesit për Kosovën në Parlamentin Evropian e dënoi qëndrimin e ministres serbe duke cilësuar atë si një deklaratë papranueshme që dëmton rënd besimin e procesit e dialogut në Kosovë dhe Serbi të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Përmes një reagimi në rrjetet sociale, teksoj se deklarata të tilla minojnë përpjekjet ndërkombëtare për arritjen e një marrëveshje përfundimtare mes dy vendeve dhe cënojnë besueshmërinë e procesit diplomatik. Proces shpallje non grata në Kosovë. Paunović tashmë përballet edhe me iniciativa të tjera. Ministrja në detyrë e drejtësisë në Kosovë, Donika Gërvalla, bëri të ditur si ka kërkuar prokurorit të përgjithshëm të ndërmarrë veprime hetimore dhe të vijojë në procedurat për ngritjen e një akt akuze për deklaratat e saj. Ndërkohë në Serbi ka nisur një përpjekje politike për largimin e saj nga qeveria. Deputeti shqiptar në Kuvendin e Serbisë njoftoi se 53 deputetë opozitës kanë dorëzuar kryeministrit serb një kërkesë për shkarkimin e ministres. Ata kërkojnë një propozim të dërgohet pavonesë në parlament, megjithatë mbetet e paqartë nëse qeveria serbe do të ndërmarrë këtë hap. Analistët dhe vëzhgues në Kosovë, Serbi e shohin deklaratën e Paunović si pjesë e një retorike të vazhdueshme politike ndaj Kosovës, duke kërkuar nga komuniteti ndërkombëtar jo vetëm reagime publike, por edhe masa konkrete përballë qëndrimeve që sipas tyre rrezikojnë stabilitetin në rajon.